Konkretisht edhe për një çështje tjetër që i përket, ndoshta jo në mënyrë të drejtë për drejtë Serbisë, por atë që i ndodhi Rusisë, të cilët në këto çaste janë atë fazën post-sulmit dhe kërkojnë gjetjen e fajtorëve. Ka qenë kreu i shërbimit të sigurisë ruse, i cili është shprehur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania dhe Ukraina fshihen pas ngjarjes. Pikërisht këto tre shtete fshihen pas sulmit terrorist në sallën e koncerteve në Moskë, ka thënë për mediat shefi i shërbimit federal të sigurisë së Rusisë. Konkretisht është shprehur me këto fjalë: ne besojmë se kjo është e vërtetë, sido që të jetë, ne tani po flasim për informacionin faktik që kemi. Këto janë informacione të përgjithshme, por ata kanë një histori të gjatë të këtij lloji. Çfarë pritet të bëjë Ukraina për të demonstruar aftësinë e saj? Pritet të kryej akte sabotuese dhe terroriste. Kjo është ajo që po synojnë shefat e shërbimeve speciale të Ukrainës, shërbimet speciale britanike dhe ato të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që e kanë përmendur vazhdimisht këtë, madje duke bërë sikur na jepnin informacion paraprak. Do doja në fakt pikërisht të shtoja gjithashtu se ai ka vënë në dukje se kishte një sasi të madhe informacioni në hapësirën publike që tregon se Perëndimi dhe Ukraina e synojnë të shkaktojnë dëm të madh në Rusi, duke e lidhur gjithnjë me paralajmërimin që i bëri SBA-ja.